Në Universitetin e Tetovës sot u mbaj simpoziumi shkencor me temë dhe dashuria dhe intelektualizmi kushtuar jetës dhe veprimtarisë Adem Demaçit, ku morën pjesë personalitetet të ndryshme nga sfere e shkencës, arsimit dhe politikës, si dhe emra eminent studiuesish dhe bashkë veprimtarësh të Demaçit, nga të gjitha treva shqiptare. Me këtë rast, fjalë rasti para të pranishmëve mbajtën rektori Universitetit të Tetovës, Vullnet Ameti, Ministri Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Republikës, Republikës së Kosovës Arsim Bajrami dhe Ministri Arsimit i Republikës së Maqedonisë Pishtar Lutfiu, të cilët e vlerësuan lart figurën, kontributin dhe veprën Adem Demaçit për pavarësinë e Kosovës dhe kombin shqiptar në përgjithësi, duke cilësuar atë si një ndër figurat më markante, më emblematike si ikonën dhe kryefjalën shqiptare. Nderi kombit, Adem Demaçi është një ndër figurat më markante të kombit shqiptar, por edhe në arenën ndërkombëtare personifikon simbolin e qëndresës së shqiptarëve në ish Jugosllavi kundër politikës diskriminuese dhe gjenocidiale. Si adhetar i rangut më të lartë, ai është një personalitet i rrallë dhe jashtëzakonshëm, me virtyte të larta morale dhe njerëzore. Si i tillë, është shndruar në institucion në vete dhe përfaqëson nderin dhe krenarinë e kombit tonë. Figura Adem Demaçit është një figurë mjaft komplekse që duhet studiuar edhe nga prizmi shkencor. Roli dhe rëndësia historike e tij është përjetësuar në historinë më të re të popullit shqiptar. Vepra dhe autoriteti monumental kanë në themele dashurinë për atë dhe bashkimin kombëtar, gatishmërinë për t'u flijuar dhe përpjekjet titanike për liri. Adem Demaçi është ikona shqiptare, është kryefjala shqiptare, është figura që ndërtoi ëndrën e Kosovës së lirë dhe të pavarur. Në figurën e Adem Demaçit do të gjejmë një intelektual i cili tërë jetën ja kushtoi kombit atë dashurisë, intelektual që në vetë mishroi tri virtyte për cilat gjithë jemi krenar. Padyshim guximi intelektual, guximi për të rezistuar, guximi për të shpresuar, guximi për të besuar në një Kosovë të pavarur, në një bashkim të ardhshëm kombëtar. Zoti Demaçi është një personalitet emblematik i popullit shqiptar, i cili ka qenë çdo herë i pathyeshëm dhe i pakompromis në kërkim të lirisë. Me veprimet e tij është bërë frymëzues për historinë më të re të popullit shqiptar. Prandaj, nderimi i Zotit Demaçi është një rishikim i vetvetes, të kaluarës dhe të sotmes. Pasi që e kaluar dhe e sotmja nuk mund të imagjinohet pa idealet e Adem Demaçit, si në Kosovë, ashtu edhe këtu, në Maqedoni dhe mbar popullin shqiptar kudo që janë. Në këtë simpozium shkencor profesori studiuesi Pascal Milo nga Republika e Shqipërisë foli për rolin, figurën, jetën dhe veprimtarinë e Adem Demaçit, duke u bazuar në arkivin e Shqipërisë komuniste. Në dokumentin e parë që un kam ndeshur në arkivat shqiptare është i vitit 1964. Është pikërisht momenti, besoj, kur bëhet është burgosja e dytë e Adem Demaçit. Dhe në këtë dokument që titullohet Falsifikimi i historisë dhe slavizimi i artit shqiptar, shkruaj censura e rrept ndaloi botimin dhe merr masa karshi autorëve, siç është rasti i shkrimtarit Adem Demaçi dhe të tjerë. Dhe po në këtë vit ka një dokument tjetër mbi zhvillimin e letërsisë në Kosovë, ku Adem Demaçit dhe veprës ti letrare i bëhet një analizë e gjërë. Romanit i Gjarpinj të Gjakut vlerësohet si një përpjekje për t'i dhënë letërsisë shqipe në Kosovë karakter kombëtar. Çmohet për përmbajtjen mjaft të thellë morale, për originalitetin dhe guximin. Nënvizohet se autorit i dhimbse në fatet e kombit ti dhe dëshiron që ta ndihmojë atë. Së bashku me Azem Shkrelin, thot, me Azem me Esat Mekulin, Qerim Ujkanin, Ali Podrimin e të tjerë, Adem Demaçi shihet si përfaqësues i rrymës progresive në letësinë e Kosovës. Ndryshe simpoziumit a dhe dashuria dhe intelektualizmi kushtuar Adem Demaçit, i parapriu ekspozite e pikturave Remini Shkencat Muzikore në piktur të Drenusha Palloshit nga Fakulteti Arteve. Këta aktiviteti i paraprin ditës së nesërme, kur edhe veprimtari Adem Demaçi do të shpallet honoris causa nga anë Universitetit të Tetovës.